shfaqet shumë afërt me Donaldin, ishin e shoqes së saj Bora Zemanit. Këngëtarja shqiptare masakrohet nga Ndjeksit. Semi JAupaj njihet për shoqërinë e ngushtë prej 15 vitesh me prezantuesen Bora Zemani dhe siç dihet tashmë. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Brenda shtëpisë është edhe Donald Veshaj, ish i dashuri i Borës. Se cili do jetë raporti i tyre është diskutuar që nga dita e parë, ndërsa dyshja kanë treguar afrimitet me njëri tjetrin. Fansat kanë pritur që këngëtarja do t'i mbajë një distancë për shkak të lidhjes së përfunduar tashmë mes tij dhe shoqes së saj të ngushtë. Përkundrazi, Semi dhe Donaldi po shihen vazhdimisht bashkë dhe kjo ka irrituar ndjekësit të cilët janë çmendur me kritika përmes rrjeteve sociale. Madje shumë prej tyre etiketojnë dhe Borën duke i thënë të shikojë shoqen e saj. Veprimi fundit ku dyshja futen bashkë në pishin ishte kulmi që bëri ndjekësit të masakrojnë Semin me komente negative.